E për të folur më shumë për polarizimin e skajshëm të shoqërisë dhe ekonomisë shqiptare dhe çfarë duhet bërë për të zbutur e ndekur mes të pasurve dhe të varfërve në vend, kam në lidhje Skype nga Italia zonjën Teuta Nunaj, ekspertë e njohur për ekonominë pedagoge. Mirë se erdhe Teuta, kënaqësi që të kam na dy biznes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, është dhe për mua kënaqësi. E nisim me të dhënat e fundit të Bankës së Shqipërisë. Ka një rritje të nivelit depozitave. Dhëna e fundit është ajo e qershorit, 7.6 miliardë euro. Kush po kursen? Kush po depoziton? Realisht po depozitojnë njerëzit që kanë para, që në kuptohet që si shqiptarët, por edhe të huajt. Por ajo çka është kryesore, për të theksuar, është fakti që vlera e depozitave është më e lartë se sa buxheti vjetor i Shqipërisë. Pra ne aktualisht kemi një buxhet vjetor për shpenzime 7.3 miliardë euro, ndërkohë që rezulton që vlera e kursimeve është më e lartë. Kjo në këtë rast në analizën time tregon dy arsye bazë. E para në këtë rast faktin që kemi të bëjmë me individ, të cilët e kanë edhe në natyrë kursimin, pra Shqipëria, shqiptarët janë një popull kursimtar. Dhe këtu në këtë rast si bashkëngjiten shumë edhe Italisi ka nivelin më të lartë kursime në krahasim dhe me buxhetin e tyre. Dhe e dyta në këtë rast për faktin që kemi një pasur një zhvillim ekonomie në periudhën e tranzicionit, që ka krijuar këtë polarizim që thatë ju, dhe individet e pasur, të cilët zotrojnë mbi 95% të depozitave, janë ata në këtë rast që zotrojnë mbi 95% të vlerave të këtyre depozitave. Dhe kjo tregon në këtë rast që ky polarizim është më shumë një kursim nga individët e pasur dhe më pas ato që janë me të ardhurat të mesme të larta, pas ato me të ardhurat të mesme vështirë se mund kursejnë nëse kanë konsiderat që ato do realizojnë edhe shpenzimet të tyre, kështu që në këtë rast thojë, në këtë rast janë shqiptarët e pasur ato që kursejnë, përfshirë këtu edhe bizneset në këtë rast. Mund të jenë edhe remitanca, do të thotë janë të afër me migrantë, të cilët sjellin para pranë familjeve në atë dhe i depozitojnë, mund të jetë kjo një ndër burimet edhe të rritjes së depozitave dhe le të themi atyre të cilët janë edhe përfituesit apo mbajtësit e këtyre depozitave. Aktualisht në fund të vitit 2023 ne kishim rreth 930 milion euro remitanca, e cila shënon një rekord. Një pjesë e këtyre remitancave përdoren për konsum të përditshëm, pasi janë remitanca që dërgojnë familjarët e tyre për të mbështetur shpenzimet e tyre ditore për shkak të kostove të larta të jetesës, dhe një pjesë e dytë në këtë rast e remitanca përdoret për investime. Tutje pjesë e investime do themi kryesisht investime imobiliare, që nuk kuptohet investime në pasurit valuajshme, bleri banesash ose njësi tregtare. Dhe kjo në këtë rast është sërish një zë, e cila në këtë rast këta individ që jetojnë jashtë, të cilët realizojnë një investim të tyre në Shqipëri, automatikisht këto vlerë parajë do ta kalojnë përmes sistemit bankar. Dhe kjo në këtë rast ose përmes një depozite ose përmes një llogarie, rrjese, por sërish në këtë rast është një vlerë që kalon përmes sistemit bankar dhe kjo e rrit në këtë rast nëse këta individ zgjedhin që të depozitojnë të ardhat e tyre në Shqipëri. Pra, është mundësi ose është një arsye ose është një e qëndësishme fakti që edhe migrantët shqiptarë të mund të depozitojnë. Dhe kjo varet në këtë rast nga normat e interesit që ofrojnë bankat në Shqipëri në krahasim me bankat në vendet e tyre të rezidencës. Ndërkohë zonja Nunaj, unë e për llogaritë pak 24% e popullsisë është në kufirin e varfërisë. Sa shqetësuese është një peshë e tillë? Absolutisht është shqetësuese sepse do thotë 1 në 4 shqiptarë është thuajse në varfëri. Ndërkohë që neve në të dhëna që kemi edhe në sistemin e pagave, kemi deklaruar që në rreth 800.000 punonjës si derdhin sigurime shoqërore, gati gjysmat e tyre deklaron një pagë minimale. Por kemi një pagë mesatare gjithmonë të deklaruar në kufit e 18.000 lek ose 180 euro, dhe kjo në këtë rast të regon nivelli ullët i kryetarëve, të regon dhe nivellin e lartë në këtë rast të nevojës si që kanë këta individu se këto familje, për të mbështetur ose vështirësinë që ato kalojnë për të mbyllur të gjithë shpenzimet mujore. Pra kjo Shqipëri e varfër, ky është ekstremi që ne na krijoi tranzicioni. Pra neve nuk punuam për një ekonomi për të forcuar një klasë të mesme, e cila është në këtë rast lokomotiva e ekonomisë, sepse është ajo e cila investon. Konsumon më tepër, konsumon në banesë të dytë ose investon në banesë të dytë, në një makinë, në një pushime ose në investime të tjera.
Nuk ka që individet që janë me të ardhmet ulta, do thot që janë individet të cilët i shpenzojnë të ardhmet e tyre për jetesë bazike. Dhe kjo polarizim që neve na krijoi tranzicioni është nga të metat që ka ekonomia shqiptare në këtë rast. Dhe ndaj kemi të hendek shumë të madh mes të pasurve të varfëra. Ndaj në këtë rast dhe vetë depozitat tregojnë një përfshirje shumë të madhe të individëve të pasur shqiptar kundrejt totalit e individëve në tërsi në Shqipëri. Duke pasur parasysh të polarizim kaq të skajshëm të ekonomisë dhe shoqërisë, me 24% popullsisë të varfër dhe me një pakic, le të themi, të atyre cilët depozitojnë deri në 90 apo 92% të totalit të depozitave në sistemin bankar. Kjo është rrjedhoi asaj që ka ndodhur në 3 dekada pra mungesës politikave të duhura për të zvogëluar dhe zbutur endekun apo strukturës përgjithshme të ekonomisë që nuk ka çfarë të bëjë do kërkoj kohën e saj që të ridimensionohet. Neve ndërtuam një strukturë ekonomie, pra në qofë se ne do flasim për Shqipërinë, neve filluam do thonjë za në vitin 90 nga një vit zero për ekonominë në aspektin e një ekonomie tregu, por neve e bëm edhe praktike këtë gjë, sepse neve shkatruam gjithçka që na vinte nga ekonomia në periudhën e centralizuar ose periudhën komuniste. Pra nuk mbajtëm ato ndërmarje të cilat nëse ne do të kishim investuar në teknikë ose teknologji dhe do të i kishim vendos vend në punë, për kundra si neve i mbyllëm suaj se të gjitha, i kaluam kompanit ose kombinatet, ndërmarje që ishim fabrikat, uzinat për skrap dhe aktualisht i të luam një ekonomi të re. Që do thotë neve krijuam vet një model të ri ekonomi. Pra nuk është tjerë se na e huazua ose bon. Dhe neve zhjellëm modelin e gëbuar, duke krijuar këtë lloj polarizimi, ritëm të varfrit dhe zvogluam numërin e të pasurve, ndërkohë që shtresa e mesme është sërish në zvoglim dhe është një shtresë që më shumë përshkon drejt varfërisë sesa përshkon drejt të qenurit ose afër të qenurit i pasur. Dhe kjo në këtë rast është më tepër për mënyrën se si ne zgjodhëm të bënim ekonomi në Shqipëri ose të kishim të model ekonomik. Dhe vazhdojmë ta zgjedhim, sepse pas 30 vitesh mund të kishte ndryshuar qasja, mund të kishim një orientim më të madh drejt prodhimit, pavarësisht ajo që ndodhi pas viteve 90, pra koha në dispozicion për të ndryshuar modelin ekonomik dhe qasjen e afatgjatë ekonomisë ka qenë e mjaftueshme për të shfaqur. Absolutisht që po. Unë gjithmonë sjell në shembull rastin e Koreas së Jugut për faktin se e kam studiuar si rast. U Koreja e Jugut nga 48-a dhe në vitet 90, pra në 48-a kur ishte lufta mes dy Koreve, që ishte lufta civile, dhe deri në vitet 90 ishte pra nga një vend i varfër me një GDP për frym ose një të ardhur për frym shumë minimale, në vitet 90 ishte barabartë ose ishte më shumë se mesatarja e vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe aktualisht Koreja e Jugut ka një të ardhur për frym në nivelet më të larta në nivele botërore. Dhe kjo pse në këtë rast? Pra e kapit numri viteve, pra ishin në 42 viteve, ne kemi 34 vite, pra janë vitet mjaftueshme. Ato çfarë bën? Investuan në teknikë, në teknologji, investuan në industri. Dhe sot për shembull, çipat që prodhohen nga Korea e Jugut janë më të kërkuar, janë produktet më të kërkuar në gjithë botën. Ata realizuan kompani shumë të mëdha, siç realizuan Samsungun, Hyundai dhe më radh, që cilat dominuan jo vetëm tregun e tyre, por edhe tregun në botërore. Pra, investuan në industri. Në prodhim. Ata forcuan. Po, në industri, në prodhim. Ata në këtë rast forcuan arsimin në fushën e teknikës dhe teknologjisë, inxhinierisë, dhe do thotë që për ndërmarrjen e tyre ata kishin punon një zvendas. Ose të përgatitur. Në këtë mënyrë, pra do themi që edhe Shqipëria ka gjitha mundësitë. Nëse neve do mbështetemi vetëm te ndërtimi, nëse do mbështetemi vetëm te turizmi dhe do mbështetemi vetëm te bujësia, duke zvogluar investimet në teknikë, teknologji, duke zvogluar investimet në industri, ne do vijmë të jemi ende me të ardhurat të mesme dhe të ulta. Qartë. Dhe në rastin e bujësisë, neve e mbështesim, por neve duhet zhvillojmë teknologjinë që të punojë një njeri dhe të punojë makineria për 9 njerëz të tjerë që mungojnë. Dhe kjo në këtë rast e ndihmon dhe më tepër ekonominë për tretu pagat në mënyrë që të zvoglojmë polarizimin. Zëra Naj, do doja të komentoja me ju pjesën e depozitave. Fakti që është rritur mund të shihet si një medalje me dy anë. Pra, kemi atë që ju thatë, një nivel depozita që shkon gati e mi marë se bugjeti vjetor i shtetit, 9.7 miliard euro.
Kjo nga njëra anë tregon besim në sistemin bankar, por nëse do të çojmë anën tjetër, do të çojmë që pse duhet të mbyllësh parat në banka në kushtet kur niveli i interesave aktualisht është në minimumet historike. A tregon një mungesë të alternativave të tjera për të investuar, e thënë më thjesht? Po, unë gjykoj që po, mungon alternativa. Aktualisht sistemi bankar në Shqipëri, nëse ne do të referohemi në faqe bizyrtare të bankave më të mëdha në Shqipëri, ofrojnë për te i pra disa kategori depozitash, dhe dyta ofrojnë në këtë rast bono festari ose obligacione, që janë një të gjë, kundryshimi në këtë rast është vetëm koha, pra bonot e festarit maturohen brënda një vitin, dërsa obligacionet ndi një vit, do themi. Dhe të gjitha këto në këtë rast janë borx publik që merë qeveria nga publiku nga shqiptarë. Vetë unë gjykoj në këtë rast, vetë bankat e nivelit të dytë kanë krijuar një zonë rehatie me fitime të sigurta, pasi kanë norma interesi të ulta ndaj depozitave dhe të larta ndaj kredive, dhe këto banka janë gjithmonë fitimprurse, dhe në 10 kompanit më të mëdha, 5 për tyre janë me fitimet më të larta në 2023 në 500 banka. Por, për te i sistemit bankar, zonja të uta, mundësit për të investuar në ekonominë reale, për të hapur një biznes, për të pasur një treg alternativë investimesh. Pra, mundësit që realisht ti të investosh për të gjeneruar një fitim më të lartë se sa është ajo norma minimale e interesit aktualisht. Ekzistojnë apo ekonomia ka pas siguri edhe më mirë të pak edhe të sigurt? Unë qikoj në këtë rast që këtu mungojnë, për faktin edhe se individet kanë një munges në dije, do themi, financiare. Pra sot investosh në bono festar, do të duhet a njohësh. Nikosisht dhe neve kaluam nga një kulturë që e mbani ma të paran të dysheku, kaluam të kultura të vendosin në depozit të merim në qoftë një interes më dogën. Neve në këtë rasjo, se do duham të adesifirkojmë këtë investim qoftë të gjytatar, do të që e gjytetar duhet i njohi. Mund të blej aksione, është mungesa një zhvillimi dhe një bursë, pra kemi vetëm një bursë në këtë rast private, dhe një kohësisht tashmë ka filluar ajo investimi në njësi imobiliare, që do të blej një apartament ose njësi për investim, pra jo për të banuar, për të dhënë me qira. Dhe këto janë çastje të vogla, sepse gjykoj se mungon në tërësi kultura financiare në Shqipëri, por ama nga ana tjetër, se kjo kulturë zhvillohet edhe me zhvillimin e tregut, mungon edhe një treg që të ofrojë mundësi diversifikimi. Ne jemi në hapat e para, që ndërsa për të hapur një biznes në këtë rast, do duhet një përgatitje shumë e madhe, sepse vërtet mund ta humbasësh, por njëkohësisht dhe një përkushtim dhe një angazhim. Por biznesi sot investove duhet të jesh në mënyrë vazhdueshme që të kesh një fitueshmëri. Ndërkohë që këto janë investime që ti investon parat e tua, zhvillon aktivitetin tënd dhe merr atë përqindjen e interesit. Dhe gjykoj në këtë rast janë dy: mungesa e tregut dhe një kosisht nivelli ullët i kulturës financiare në përgjithsi. Të uta nuna i të falenderoj që ishë në dy biznes. Falenderoj dhe ju vedit të mbarë në vijim. Gjithashtu.